Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillah el-Mebusi rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Allah'u nazve celle falendereyim, salavatet dhe selamat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yadırgayim. Të ndëruar, vazhdim me jetën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, ku sot vazhdim me përmendjen e ekspeditave që Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i zhvilloi pas ndodhisë së Hajberit. Janë disa ekspedita, disa ndodhi, që Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i urdhëroi sahabët e tij që të i zhvillojnë në gadishën arabik me vetmin qëllim që të sjellin paqë, mirëqenje dhe rahati në gadishën arabik. Ekspedita që përmend më sot, ekspedita e Galib ibn Abdullah. Kështu quhet ekspedita Galib ibn Abdullah. Sipas sahabiut që udhëheqi këtë ekspedit, radhiyallahu anhu, ku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi udhëheqjen e kësaj ekspedite që shkon dhe të sulmon fisin Benil Meluh në vendin Kadid. Urdhëroi që të sulmoje këtë fis, nga se ky fis më herët kishte vra dhe kishte ekzekutu grupin apo kabilen e sahabiu të njohur Beshir ibn Suwejt. E kishin bo një masakër dhe kishin lënë gjurmë të këqija në atë masakër kundër muslimanëve dhe Muhammedi sallallahu alajhi wasallam për të heshtuar këtë të keqe dhe për të ulë kryet këtyre njerëzve të këqij. Urdhëron Galib ibn Abdullah radhiyallahu anhu që të shkon dhe të sulmon këtë fis në vendin Kadit në thellësi të natës. Sulmi ndodh në thellësi të natës dhe kjo ekspedit mbaron me sukses. Dhe sahabët radhiyallahu anhum, pasi që mbaron ekspeditën, marrin plaçkën e luftës dhe fillojnë të tërhiqen nga vendi Kadit për të rikthyer në Medinën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Porse ato fise beduine që ishin në ato vende, rreth vendit Kadid, riorganizon dhe formohet një ushtri bajgi e madhe, e cila ju vihet mbas sahabëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sahabët radhiyallahu anhum kur e ndjejnë këtë organizim madhështor, i cili në numër në përkonte as pak me numërin e muslimanëve, sahabëve që ishin atë ekspeditë, këta përshpejtun që të largon sa e sa më shpejt, dhe Allahu Azu e Gjell lëshon një shi të fuqishëm, lëshon një vërshim të fuqishëm i cili shi mes ushtris muslimane dhe ushtris jo muslimane formon një lumë, i cili lumë pengon atë ushtri të madhe që të ndel nga në tjetër dhe të i vret dhe i shkatron muslimanët. Allahu Azza wa Jall këtë ekspedit dhe këto musliman i ruan me anë të këti shiut, të këti vërshimi që lëshon dhe me këtë formë dhe në këtë mënyrë muslimanët, sahabët radhiyallahu anhum, kthehen të pasurum e të sigurum shëndosh dhe mirë në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga ana tjetër këto ekspedita japin edhe një mesazh tek një grupacion, tek një kategori, më mi thonë, e banorve të gadishët arabik, që ishin banorët jashtë atë gjdo kontroli deri në këtë kohë. Dhe Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, shkaku i angazhimit ti me thirrjen islame, asnjëherë nuk u morr me çështjen e këtyre beduinëve, sepse ishin ndacak dhe nuk kishin ndonjë peshë të konsideruashme. Por me zhvillimin e shtetit islam, me shtimin e vizitave dhe vizitorve kundrejt Medinës dhe prej Medinës, jashta Medinës, filluan që të qarkullojnë karavane më të mdhaja dhe aq sa ma shumë qarkullim që kishte në këtë zonë, në Medinë dhe jashta Medinës, aq ma të shpeshta filluan që të bëhen
kidnapimet dhe vrasjet e beduinve ndacak kundrejt njerëzve dhe njerëzimit në përgjithësi. Dhe duheshte që të ipët fund kësaj të keqe, që ajo rrug, ajo qarkullim të sigurohet dhe të munde njerëzit rahat, mirë dhe në paqe të qarkullojnë prej një vendit në një vend tjetër. Gjitha këto ekspedita ka ndodhur në vitin e 7 sipas Hijretit. Ekspedita në vjem është ekspedita e Omerit radhiyallahu anhu. Omer ibn Khattab radhiyallahu anhu, i cili ka udhëheq këtë ekspedit që ndodh në vendin Turbe, drejtohet Omeri radhiyallahu anhu në muajin Shaaban të vitit 7 sipas Hijretit, dhe me vete kishte Omeri radhiyallahu anhu 30 ushtar. 30 sahab i mori me vete Omeri radhiyallahu anhu. Dhe strategjia Omerit radhiyallahu anhu ishte e tillë që ata hesnin në thellësi të natës, lëviznin prej një vendi në një vend me qëllim për me mbrit e vendit Turbe, që mi dhonë fund një kabilës kriminele e cina kidnaponte, plaçkitte dhe vriste njerëzit që endeshin dhe qarkullonin në ato zona ku ata frekventonin. Omeri radhiyallahu anhu, krahas faktit që mbrenda ditës, edhe pse shumë nxehti i madh, që ndronte i strehum në nënhije atë sa mundeshin të strehohen, dhe lëvizet i bënin në thellësi të natës që askush mos t'i shef dhe mos t'i vërejnë, me gjithat, kyfis në këtë vend e nuat i erën se apo ndoshte edhe ju erdhë ndo një informacion se një ushtri nga Muhamedi s.a.s. mosh nisë në drejtimin e tyre, ata u larguar me të shpejt nga vendi tyre dhe lanë gjdo sen që kishin pa e marë me vete. Dhe Omeri radhiyallahu grumbulloi ganimetin dhe u kthye në Medinë së bashku me 30 sahabët tjerë, e fituan këtë betejë pa asnjë luftë, pa asnjë gjakderdhje. Edhe kjo ekspeditë është në vargun e ekspeditave që janë si masa panandaluese për cilë qetësi dhe rahati në gadishën arabik, për cilë mirqenje të kënjerëzit, që njerëzit me mujtë rahat me jetu dhe rahat me qarkullu. Dhe kjo nuk është vetëm se një rahati që lokalizohet apo përkufizohet vetëm me disa njerëz. Kjo rahati ju sjell mirqenje dhe rahati gjithë gadishtët arabik. Se gjithë njerëzit kur u vinte koha që të frekuentojnë në atë drejtim apo në atë zonë, gjithë kishin dro. Gjithë kishin frikë dhe friksoheshin se vallë mos po vjen ndonjë grup apo ndonjë ushtri e t'i vret, e t'i mbyt, e t'i plaçkit, e t'i sakaton, e t'i ndonë burin prej grus, se këta njërën prej veprave që i bënin që edhe grati i kidnaponin dhe i robëronin, pas të i shitnin si robresha për të çmime shumë të ulta, vetëm e vetëm për me mri deri tek pasuria. Dhe Muhamedi s.a.s. një gjë të tillë e bën, që me sjell një paqë generale dhe universale në gadishtin arabik, të cilët rrugë dhe rrugica i shfrytëzonin edhe muslimat edhe jo muslimat. I shfrytëzonin gjithë njerëzit. Dhe ishte në të mirë dhe në dobin e shoqërisë në përgjithësi, pa më parasysh besimeve apo mendimeve që i kishin në atë kohë. Ekspedita e tretë që sot përmendme është ekspedita Beshir ibn Saad el-Ansari radhiyallahu anhu. Beshir ibn Saad ishte udhëheqësi dhe prisi i kësaj ekspedite. Dhe Muhamedi s.a.s. më urdhëroi që të shkoje te Beni Murra, dhe këtë fes dhe këtë kabile zulumqare apo këtë beduin e ndacak të i shpartallon një herë për gjithmonë. Dhe sahabiu, udhëheqësi i kësaj ekspedite radhiyallahu anhu, në thellësi të natës, që i kishte me vete dikon 30 ushtar që i përmenden në historinë islame, sahabiu bën sulmin në thellësi të natës,
Dhe për një herë fisi Beni Murra e kthen sulmin me shigjeta të panumërta, sa që gjithë sahabët që ishin me sahabiun e ndëruar Beshir ibn Saad el-Ansari radhiyallahu anhu apo Saad ibn el-Ansari radhiyallahu anhu, të gjithë ranë shahida. E vetmi që mbeti gjallë dhe i plagosën ishte Beshir ibn Saad radhiyallahu anhu. Këtu ka ndodhur një ndodhi shumë e rallë në historinë islame që për hir të së vërtetës këtë histori dhe këtë fakt historik duhet të e përmendim. Beshir ibn Saad mbetet rënd i plagosur dhe tërhiqet dhe hyn në qytetin Fedek. Kemi përmend dikun para një muajve se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam qytetin Fedek e shtiroi nga jehudit. Dhe jehudit ishin shumica dominante në Fedek. Beshir ibn Saad el-Ansari radhiyallahu anhu kërkon strehim tek jehudit dhe jehudit e marrin dhe e strehin dhe e fshehin shokin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, aty e mbajnë fshehurazi derisa Saad el-Ansari radhiyallahu anhu shërohet, e rikoperon veten, riforcohet dhe shnoshet mirë dhe kthehet në Medinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe tregon tregimin që ka ndodhur. Po e vëreni në tre rastet që kemi të bëjmë me beduin dinak. Me beduin që nuk zjedhin mjete dhe forma për të mbijetu dhe për të arritë qëllimeve të veta. Që kanë qenë pa fe, kanë qenë në fene politeizmit, shirkut më mirë tha, nuk kanë pas vend të caktum, nuk kam pas pozitë caktume, madje nuk kam pas edhe një lider individ, me thonë, i cili i ka përfaqësuar që të gjithë. Je marrë vesh me njërin, e ka ndru lafin tjetër. Sot kanë qenë këto, nëjësër ka rashi me një vend tjetër, e kanë shku në atë vendin tjetër. Sot e kanë bu një të keqë, një zulum në këtë vend, kanë shku e kanë ndru vendin, pas të e kanë bu zulumi në vendin tjetër. Dhe e gjithë kjo, e keqe, ata i ka bo më të primë për disa zulume dhe të këqia që ja kam bo njerëzimit në atë kohën, veç ati arabve që kanë jetu dhe kanë frekuentu nga dishullin arabik. Të tre ndodhit ndodhin në një vetë. Dhe në të tre ndodhit, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ekspeditat, më mirë thonë, dërgon komandant të ndryshëm. I vetëmi emër i cili është më i njohur në historinë islame është Omerit radhiyallahu anhu, Omer ibn al-Khattabit radhiyallahu anhu, i cili e mori dhe shtiroi dhe shpartalloi atë grup kriminalesh pa ndonjë luftë dhe pa asnjë xhakderdhe. Por qëllimi dhe synimi i generalit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është nga këto ekspedita që të ndal fesatin mbi tokë, që të ndalë krimin në bitokë, që të ndalë frigën e njerëzve në bitokë, që njerëzit të munden, lirëshëm dhe rahat të lëvizin, të trektojnë, të qarkullojnë, të vizitojnë me zvete, pa pas frigë nga grupet tila se do të bëjnë do një dama apo do të bëjnë do një të keqa. E që paqa dhe rahatia dhe mirqenja njerëzimit është synim universal dhe generali islamit dhe të muslimanëve. Që njerëzit me qenë të rahatshëm në punën e vetë, në shtëpinë e vetë, në rrugën e vetë, në mahallën e vetë, në familjen e vetë, në mallin e vetë, në nderin e vetë. Këto janë shenjtëri që islami generalisht i kultivon dhe i jep si mesazh universale për gjithë njerëzimin. Pa ma parasysh besimit, ngjyrës, racës dhe kështu me radhë. Dhe gjitha këto ekspedita e japin atë mesazh të rëndësishëm dhe synim të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pse Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në Medinë më ishte i qetë, armiqtë e mëdhej më i eliminoi. Dhe këto në mënyrë direkte nuk
paraqit që ndonjë rrezik serioz direkt për shtetin Islam, direkt për Medinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ama për njerëzit që çarkullonin përreth Medinës, që një pjesë e tyre besa alo nuk ishin musliman, ishin edhe jo musliman, ato karavanët e Damaskut, e Shamit të asaj kohe, çarkullonin dhe lëviznin rreth detit të Kuq. Atje ka Bedri, afër Jambos, qytetit Jambos dhe ka Xhideja. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ato vende si kishte të vetat, megjithatë me këto eliminime që eliminoi këto beduin, këto kriminal, synonte që të sjellë një paqë dhe një rahati generale dhe universale në Gadishullin, në Gadishullin arabik. Andaj dashur vëllezër, kjo është jeta e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. E cila gjithve neve du të me na dhonë njetë. Dhe gjithve neve du të me na inspiru. Me qenë tilë na në jetën tonë. Që na gjithë na me reflektu paqë, rahati, mirëqenje, në mesin e njerëzve. Duke i rujt interesat e përbashkëta tonët. Dhe duke qëndru largë çdo egoizmi. Që të kujdesimi vetëm për qefet tona, se si neve na vend më mirë jeta, duke mos na interesu as pak ai tjetri. Gjithë një, kur jetëm në një vend që është kolektiv, du të pas kujdes, se nuk më varët gjdo sen nga qefi jo. Që na këtu jemi me një vend kolektiv? A më varët gjdo sen nga qefi jo? Jo. Jo. Diku i duket më nxet, diku i duket më ftoft, dikujt i duket se shumë dritë, dikujna i duket se pak dritë. Po së mbarët asë prej me, asë prej juve kjo. Këto janë disa regula generale që silën, për të miren e shumicës, po gjithë një mundet që dikujt me të vërtet me ju duke ftoft, me të vërtet me ju duke edhe nxet, apo diçka tjetër, pa më parasysh. Por për hirë të interesit kolektiv, që ka bëjmë na, gjithë heshtim dhe e të i kalujmë si situatë dhe si moment të vendit dhe momentit që jetojmë, do të vazhdojmë inshallah në javën e ardhshme, elhamdulillahi rabbil alamin.